Sigurisht, me zemra ime që do vi. Jo shit, bje po dhe Brett Kosta, si ta e filmi. E ke parë? Okej, okay, se ke parë për është një film ku bjen Brett Kosta nga qeli. Pra, edhe ato sigur të bjen, unë do vitë ti. Ha? Po, nuk po them që do bjen Brett Kosta nga qeli, po them edhe sigur të bjen Brett Kosta nga qeli. Ha, pra. Po nuk do bjen Brett Kosta nga qeli. Në pesë më ke aty, hajt. Gjatë, të lutem, më duhet makina jote. Do të kojë Sarën, të lutem. Jo, Fatjon, se më duhet të shkoj në aeroport. Erdhat banë këtë valigjin, se më sjell fat. Po, e pse të sjell fat valigje babit? Sepse erdhe fundit që isha në Gjermani, dora, me këtë valigje i mora makinën dhe çmimin më të lirë. Gjatë, ti bje dakord me çmimin për para se të nisesh. Pavarësisht, nuk duhet të rezikoj, Gjatë. Gjatë, val, e kupton që bubë? Po bëjmë i kujdeshëm? Jo. Ti ke rënë pre e psikozës së turmës, do me thënë, i e bërë pjesë e besimeve jo racionale që njerëzit e paditur kanë zhvilluar për objekte që i rrethojnë, dhe ndikimi që këto objekte kanë në aktivitetin njerëzor. Që, gjagji kështu? Po këtë, pra po të shpjegoj për Bela, këtë, jeni bërë pjesë e histerisë kolektive. Po shkoj në koncert vetëm se atje shkoj të gjithë, prandaj. Unë po shkoj në koncert, sepse muzika që luhet aty është e bukur, kaq. E bukur? Pse unë se kam dëgjuar asnjëherë? E di pse? Se ti se ke vënë asnjëherë në shtëpi ta dëgjosh. E çka do të thon kjo? Po them pra që nuk është grupi jot i preferuar. Ti po shkon në koncert vetëm se atje shkojnë të tjerë. Po mirë pra, edhe ti kërkon bluzën e Partizanit se ato veshin të gjithë. Po bluzën e Fatit, më nuk është njësoj. Po s'po e gjej dot se ju s'po ndihmoni që ta gjej. Sepse ju do të shkoni në koncert, është ndryshe. Nuk është ndryshe. Nuk është ndryshe fare. Ti po shkon në Durrës, të shohësh ndeshjen e futbollit, sepse atje shkojnë të gjithë. Po po shkojnë të gjithë, është ndeshje shumë e rëndësishme. Atje luan Partizani. Ku më vesh ti? Edhe un po shkoj në koncert sepse është koncert shumë i rëndësishëm. Po, e vesh në trend Berti, po ti nuk e kupton. Deri sa të gjithë shkojnë atje, do të thotë se ka diçka. A e dini që biletat kanë mbaruar një javë përpara? Unë me zori gjeta, Bela. Po këtë, pra po them. Këtë, po them. Apo jo, Moedi. Jam për pjesë. E turmës, më bërë turmë, jeni për fare. Oh, e si kështu? Ju a shpjegoj, zonjush avokate, se si jeni bërë pre e psikozës e turmës. Po na i shpjegoj pak me që se je eksperti. Po okay. Ju jeni bërë pjesë e besimeve jo racionale që njerëzit e paditur kanë zhvilluar për objekte që i rrethojnë dhe ndikimi që kanë këto objekte në aktivitetin njerëzor. Unë jam njeri i paditur. Nuk e thash atë kuptimin. E di, ne do të shkojmë në koncert, jo të shkojmë në një talisman. Po pra, pra ne po them. Çfarë po thua? Nëse zonjush avokate se kuptoi atë që thash? Po jam këtu pse flet vetë e tretë. Po flas me respekt pra Gerta. Ah, po bën ironi tani. Ashtu të duket ty? E di unë pse bën ironi ti. Po njëherë zonjush avokate, pse? Se të merret fryma sa herë më shikon. Mua gjithmonë më merret fryma dhe pastaj marr frymë prapë. Edhe fjalët të ngatrojnë edhe ti më do. Pranoje? Unë? Hiq! Po hiq! As fare! Edhe unë të urrej! Edhe unë të kaminat! Berti? Dalim. Po koncertit do 4 orë të filloj? Do presim, deri sa të filloj. Dora jemene? Fatjon, ty të qonë edit e Sara. Ha. Prit! S'kam gjetë bluzën timet Partizanit! Albert Kuqezi? Po. Të gjithë prej është ta? Ua, kjo gjana tremi. O, na kalbi, kjo shiu në la, këtu në la. Po, pra, dhe me kënë la. Andonë kështë të kishë goca tani? Jo është dhe gjë e keqë e vjen për keqë? Mund të vide për mirë? Ku e ka të mirë në shiu? Do bitë e ti natyrë. Tani, u mami, tani, po them qatë mirë vë në sjellë. Do presim, që ta kuptojmë. O, me këtë leksore, ju si ke do të në parti. Ne ngellëm pa par koncertin, o Bela. Ju jeni për qef, po mua që pret Sara ndej për të më thënë një gjë shumë të rëndësishme? Po, gjithë shkojtë të në Gjermani, Sara aty është pret. Po, Gjagj, edhe Gjermania aty është pret.
O një pse, po Gjermania nuk është aty, është largë atje. Dhe Gjermania nuk pret. Dreshjet e para të shiut kanë bërritur në vend, erëra të forta me shpejtësi 40 km në orë të shoqëruara me rufe kanë bërë që të mos mund bëhet edhe më keq. Situata e krijuar nga dreshjet e shiut ka sjellë. O ku e di ti, xhax? Ma fat telefonin. Po telefoni im jep ndryshe. Edhe imi jep ndryshe. E po nga që ke telefon të vjetër ti e di. Kur të marrësh një model të ri do ta thot ndryshe. Zonjush avokate nuk varet nga telefoni, varet nga aplikacioni. E po në Tiranë, Edi, nuk ka nevojë të shikosh telefonin. Dile dhe shiko dajtin. Në qoftë se hapet, shiu pushon. Po që i mbuluar nga rrecë, shiu do vazhdoj gjithë ditën. Ua, po pse dalun të shikoj dajtin? Kam telefonin këtu dhe jam i ullun koltuk. Përfundimisht, makina nuk niset. Edi pse nuk niset, Bert? Se është mush garazh me ujë. Po jo, më Bert, nga që ka rënë shi, kanë marrë lakështirë kandeletat, ka që tjesë. A në gjithë? Po. Si e gjithë? Po ka fushi telepatike, a i Berti. A, shikone, shikone, nuk dorëzohet zonjush avokate, vazhdo. Nuk ndizet se unë nuk gjeta bluzën time të fatit, prandaj. Se nuk këndi mundur që ta gjeje, prandaj. O baba, për deri sa nuk po e gjen bluzën e fatit, do më thënë që edhe partizanin e kalon fatit. Që do më thënë, kot që shkon Durrës. Fation, në qoftë se nuk shkojnë Durrës, as ti nuk shkon në asnjë vend me makinën time. Drejku? Umba. Bëj shoqëri i vllajt. Po më thotë jam se gjem bluzën babit ti. Kush është zoja Gjemi? Babi pra thotë që se ke ndihmuar. Un e kthej shpin për mbyz dhe babit bluzën e gjej. Shkon të mbasim sot në Durrës ne. O babi, edhe po sta gjeti Fationi do ta gjej unë, mirë? Jeni shumë të mirë, të dy. Hajde më thra. Se i tha Gerdës që nuk e do të. Se më kapi ga fil. Ma tha si sfid. Ti da. Edhe? Se më pëlqejnë sfidat. Bo, mërë burë. Për balë me sfidat. Bert. Ti po më sfido mu tani? A po më bet po të them? A po zuta bëjt e shikat më bet. Jam i zënë, po shkën mesaj. Me takt ja the dhe ti. E, kështu jam unë, me takt. E di, e di. Kështu do e fitosh edin ti. Po se mos është në një çmim shumë i madh për të fituar ai Bela, shikon. Më ti. Më e do ti atë apo jo? Po ka ditë që po, ka ditë që jo. Sot e kanë natë. Kujt po i shkruan? Sulis. Kujt sul? Sulis gjesë të Robert. I tha që të vide sot këtu që ta diskutonin atë punën e gjyqit pronën. Atë punën që do paguim 5.000 euro? Po pra për atë, po harrova që do shkoj në Gjermani dhe tash po i shkruaj. Çfarë ke thënë Sulës të vi këtu? Jo, tani po i shkruaj që mos vi. Pam thonë. Bert, pa thënë ty e ke kur i thash të vi? Apo tani që po i shkruaj që mos vi? Kur i the që të vi. Tani po i shkruaj që mos vi pra. Po si e bëre këtë më? Kam Bert, të parën apo dytën? Po edhe. A ti them që të vi Bert? Po zë gjë njëri, se dhe është Durrës. Edi, kur flet me Sulën, do të më thosh mua në fillim, more vesh apo jo? Pardon. Do zihemi prapë tani? Jo, mërë jo, nuk po zihemi. Po mi ke ngrit në nërëvat nërë burë. Po pse mërë Bertu më për të mirë e bode? A i më tha që do vi, unë i thash hajde, po tjetë dhe Bertës e shë lajmon. Zoti ma, me zi po pres t'ikin Durrës. Pa do me zi po pres t'i pyrë në avion. Ja, mërë jo, unë do t'ikin Durrës për tjetër gjë. Në që vëshdeshin. Që që të bësh tjetër në Durrës? Lila. Maxi. Do që të vi në koncert me ne. Maxi shefyrit? Pronari firmës. Pa mirë, le të vi. E, po. Është pak ndryshe. Si, ndryshe. Po se Maxi... Nuk e kupton ti. Maxi më do, ma tha vetë, do me thënë ma propozoj. Qëri dhe ti? Që do me ndojmë? Këtë i the? Po që ti thoja? Pa të e di ti? Po nuk e di pra. Po tani që u me ndojmë, qërë dhe thosh? Që do me ndojmë prapë?
Mota, të lutem, bëj diçka, të lutem. Fatjon, po dëgjoj. Kam një plan. Por roli thelbësore ke ti jam. Okej. Ashtu. Duhet të përqendrohesh, të fokusohesh që ne të ikim parti. Mirë. Për të shkuar te Sara. Gjithsesi. Ti je tifoz apo jo? I Bayernit, po. Edhe i Partizanit. Po. Do të thonë i Partizanit motra kam qenë i vogël, nuk e ndjek më shumë tani. Mirë, i Bayernit mjafton. E rëndësishme është që ti mendon si babi dhe je tifoz. Jam bavarez, është ndryshe. O, nuk është ndryshe, Fatjon, mjafton të mendosh. Tani, më dëgjo. Thuaj motrës si, atë bluzën e Bayernit, ku do ta vije? Që vesh gjithmonë mi? Atë. Atë të riberis originalen? Atë pra të. Tani, të them drejtën motra. Atë kam ca kohë që nuk po e gjej dhe po kërkoj. Ç'të bëj? Mos e ke parë gjë? Jemi të mbaruar. Të lutem, më thua që ke një plan rezerv. Në fakt, tani që po mendojmë, ure, ku e kjo të minionsin të? Që do minionsin? Minionsi kishtë atë bluzën e kuqe si për të Partizanit. Ata ma ka për të babi dhurat për ditin e kur që 7 vjeç. E pra atë po kërkoj. Ja. Që do? Fatjon, më duket se i gjetë mënyrën për t'ikur në parti. Për t'ikur të Sara? Për t'ikur! Ba! O, ba! O, qa quni që ke? Qa gotë që ke? Po, qa fëmije që ke? Tani, të thaë që do e gjeja bluzën e Partizanit? Aha? Aha, pra, ka që thjeshti. E thjeshti ishte. Ku ishte? Te e muri dhe mëstime, kisha varë aty. Qa ka dashën? Nuk e di, po tani, baba. Bluzën, ja ku e ke. Tani, baba, do në e zidhësh hallin? Që halli keni? Po, pre Sara, pra. Ha, nisemi? Po, ja ta vesh bluzën. Shumë mirë, vishë. Jo, si shumë mirë, ba. Vishë më mirë kur shko në stadion. Po, është me më shkurtra, ba. Ha, është dhe material skandaloz, më ba. Mbaj mundun kur e vishë e vogël atëm, grise gjithë trupin. More, Fatjon. Kusht të gërvishë trupin? Po, foja. Që t'kujtojt, baba, kur më ka dhënë dhurat për ditëlindje një bluzat Partizanit, edhe jo ma grisë e gjithë trupin mua. Pas ka hyrë në uj bluzat i me fatë. Ua, saj vogën që nga bërë. Apo me qaj ke lartë të roba këshu ka në mjë kashë në uj. Filluat prapjo. O, ba, të bëtom, kësa radhe nuk e bëra unë, kjo e mendoj. Jo, jo, e mendova, ba, po e mendova për mirë, që t'shkojmë qitha të ku jemi nisur. E, po. Masi vës do shkoj. Oh, mund të jesh çfarë na bëre? Çfarë bëra unë apo ti pra mendove ideja jote? Ishte ide fantastike Fatjon. Kujt vale ja thashë me unë? Po nuk është asnjëherë ide e mirë që të gënjesh mua teze. Mua teze, por kjo ka lindur me një prill ditë të rrenave. Fatjon, shumë gabim që i flet motrës ashtu. Mos i bërtit Fatjonit, ti se Fatjoni është i sinqert. Edhe Dora është e sinqert. Po, po sa po pranoj që gënjeu. Nuk gënjeu. I dha tjetër një bluzë që ti sillte fat. Nuk është bluza e ti e Fatit. Po mund ti sillte fat. Ku e di ti? Pra Fatjon, shumë gabim. Mos i bërtit një pitim ti? Ashtë edhe një pim, dhe është kuqes. Edi. Që e thu dyjer, edi? Kë më gre nervat. Sa shumë i e dhe? Nuk mere më me ty. Mjaft tani. A, ullon e aty. Mami e ta u zunë. Berti. Parizin të pushoj shiu. Deri sa të pushoj shiu. Këta të dy, vetëm zinë. E qëtë për? Po t'i bëjmë të flasim pauzën. Po këta sa hapin gojnë zinë. Zinë se duhen, pra. Qa, t'i bëjmë mos duhen? O, Berti, t'i bëjmë të flasim pauzën. Si bëjmë kjo? Po nuk e di, duhet i thonë gjërat e duhura njëri tjetërit. Gerta, për shumë, mund t'i thot edit. Mund t'i thot edit që është veshur bukur, sa. Se është veshur dhe veshur bukur? Pa mi më mirë, ja thot për t'i bërë qefin. Jo, se do t'i tuket si ironi, pas ta. Se Gerta është pak ironike si natyrë. Ashtu është. Një qeta. Gerta mund t'i thot edit që i pëlqen që ka një biznes të pavarur. Që i e pliri. Po, edhe, që i thot edit?
ku di un. Ti e ke vlla. Vëru në pozitën e atij. Atëre, shiko. Ti e Gerta kurse un jam Edi. Pa. Në mënyrë që të dim çfarë të sugjerojmë. Atëre un, domethënë Edi thot. Mhm. Faleminderit. Edhe mua më pëlqen kjo gjë këty. Pa. Se ti je një femër fortë. Kompliment është ky më. E fort. E po burnesh. E Gerta ti. Edhe mua. Ah, thash se tha Gerta. Është pak e hidhur ajo. Spec ti eksesh. Vërtim, po shanë motrën ti me ti? Nuk po e shajmë, jo, po thëmë të vërtetën. Ti vetët që është ironike. Po, po jo që është spes djekës. Pasa është ndryshe, kur e themë. Pse është ndryshe? Se e ka motër, ti e ke kunatë. Është njësë si kur themë unë për Edin që është hutaqë. Tani, e thua ti, apo e thotë Gerta këtë? E pse duhet a thotë Gerta këtë? Po se Gerta si lejo, ty jo. O, e pse? Po është një lojë si ku unë të them tani për Gertën që Gerta është unë për pjetë. Hi! Nuk e besoj që Edi e ka thënë këto për Gertën. Nuk e tha Edi, me tha shumë. Po sigurisht, e keni ngen, njësoj jeni. Së të regjë mangu ti. Që kemi ngen, që kemi ngen? Shërin për një fjallë gojë. Gertita. Hu, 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 që në që në ti. Hu, që në ti. Kërë, edhe me histori 30 vjeqare, po deshin. Po që keni qenë më shumë? E si po duke, me osur? Po po mirë po më duke një. Mirë dhe gjaj, mirë. Eja, urdra. Hajde, hajde, su. Po në fakt ishin duke dalë nëse Edi është njësë për Gjermani, unë ishë njësë për Durrës. Po e më bloku rrugët më rbirë, është në mytë Tiranë në ujë, nuk keni ku me shku. Do pushoj, shiu, gjaj. E do si ki qene? Ma ka dhonë telefoni, ka për të pushu, shiu. Po, po të telefoni, vëllaj, unë nuk e njofë, po. Po më theri koma është dorë me një kamera shumë, shiu. Gjaj, dhe babës i ka pasë dhimë koma kur bitë e shi. A më përte? Ty të dhemë shumë? Vëllaj, vdicja, kur isha këtë dera, sa shë po mbitën fikët. A, po pas ka përtra shumë shia të Roberto. Kota telefoni, gjaj. Të shi rrimi të shikne, se gjaja ka më ju thonë të shka. Po shkoj të cilë një peshirë. Rofshë, mëse. Nështi, që thonë që unë, unë kom paspunu si fotograf. E dim, gjaj, e dim. E në du me botu i liber me fotografi. Këtu kom zhjetë fotografit më të bugra që kom bëhë mjetë në timen. Edhe është gjoja më në shtrejt që kom. A sa mirë të ka shku meni e gjaj. Me ngjyra dhe jetë libri? Po ma e me ngjyra në bardezi. Se o bugur ko është me ngjyra, Berto? Bilo, e. E gjaj, do këtë shumë figurë aty? Po fotografi janë aty. Edhe kom shkrytë anosh qa shënime, se do tjetë këshu si punë liber kujtimesh. A, të ka shku meni e mirë, gjaj. E në unë këm pas dash me boj liber me kujtime dikur, pa pasaj thash, po unë që të shkuj këtë kujtime, kur i maj me në vetë. Mirë, pas të bëjtë. Po, më gjaj. Po ti gjaj, ke fillu të arosh? Jo mërë pëse? Po nga që do me hudhë kujtime të liber, pra. Po do me hudhë se janë të bukërë. Mëse nej, që të kënoqen, e në ato që kanë për të pa fotografit, po në ato që kanë për të zhur librin. Shumë mirë, gjaj. Mirë dhe bosh. Për në ego marketin, Berto. O, sa mirë, më gjaj. Se Berti ka i shpi botu se fantastike. Po rrimërit, po rrimërit. A me Bert që ka mu? Po si që ka, majdi, si që ka. Nuk i ka fol babës 30 vjetë me ngojkë. Dhe vjen një ditë bukur, e në kërkon 5.000 euro. Po? Sot në kërkon t'i botojmë libra me ngjyra, nesër kush e di që i shkrep në kokë, e në kërkon. Jo më nesër s'kom përtar mu, s'kom pun. O gjaj, o gjaj, më se vere se thot ka i nodhi se ka unë bluzën e partizanë. Ja, ja, në përpun në ty në eroj që thua tim, ka një mu qonat, që kanë qoj gjymësat e parave, edhe gjyqin kina për të hapë. Qule keq vjen të them, jam i zënë, s'kam komet butu libri. O është libri i veçanë dhe Bertë. Urdhëra. Bertë. Rafshë nëse. O më qakime. Mirë dita. Po ti? Mi që thërë në ti erda vetë. Po jash është të merë, mi si erda. Me taksi, po ti unë. Kur dohe gjemë në nëci. O, sirena i me ti. Hajde. O, gjaj. O. Nuk të dhim ka kotë koma, gjaj. U anullu fluturimi. U hi e modën. E, pra. Hajtë, po. Robert, me edhe këtë valizhën se së më duhet, po.
bluzeve. Ue, bluze ime fadit, më. Që ka dasha ti? Bert, valigje është ajote, Bert. Si që ka dasha ti, Bert? Ta që si, bje, do hapit koha? Jo me jo, koha, shka për du hapë që mua, lamë, therë komu. Ja, koha s'do hapit, ama partizani s'ka për të hapit. Sa në lu ndesh edhe ndurës. Oh. Po, do me thëm betëm gjithë mbyllur këtu, a? Po pra, dhe me këm betëm. Ka me muja o gjaj. Edi, kam sjell byrekun për rrugë. A, sa mirë ke bo, ma. O, ma, ka arsula. U, sa mirë. Po si, Arsul? Mirë, mirë, si ki qendi, mirë. Mirë, mirë, mirë. Po, ku se ftoj? Tash i byrekun e ke gati, eh? Sa pas ke bomi, ma? Mi vët, duhet për rrugë, gjitha e rrugë, deri në Gjermani. Ma, po, zdo shkojnë kom, Gjermani, mi. E gjithë zdo shkojnë fari. Pse? Po, pëse se di unë këta? Nuk e shemë që apohet për jashtë, ma. Stu i? Nese, bëreku në nësë nuk do shkojnë dëmë. Unë s'kam gatuar asë gjënë na. Do hamë këtë sot. Dora, e jam dima. Oma. Në shti, këto jënë disa foto që i kom zgjedhë për librin. Këto i kom bo në korik të 84-ës. Atëherë kur ishit zënë me babë. Po qëllove që isha me shërbim në Himar atëherë. Çfarë rastie? Edhe ne ishim me pushime në Himar. Pa, edhe unë qëllove ju pash nga larg në ju bona disa foto. Tështi, këtu është momenti që o përmys barka, në babë ju ka morë në kurris, mi unë zjerë në breg. E mbaj mend. Po, edhe unë e mbaj mend. O gjaj që ishte umbytu në atyre. Mbaj mend. Kurse këtu jeti mine duke i pa kalamojt nga bregu. Gjithmoni shia. Se ishte ky shejtani edhe futej thell ikte. Kurse këtu qëllohëm me shërbim në Vlon. Ka qenë duket qeshori i 85-ës. Prap çudi, ë? Edhe ne ishim vlorë pikrisht në qeshor, me pushime. Po që në qëllu, rastësisht në të njëtën kohë. Këtu të shi ju ka morë duke lujtë futbol me babë. Kurse këtu është kur keni fituar neshin me ato kalamojt në plajë. Ishte koha atër kur Berti do të bëjë futbolistë, mban mend? Po, po, mban. Po, qëllove me shërbim kur ju ishit me pushime dhe ju bona disa foto. Po, si shpesh ke qëllu me shërbim pikrish kur ne ishim me pushime, Osul. E, qëllove, mini. Qëllove rastësisht deri në 2005. Masa ne ju smuna, në smujta me armi ju bona foto. E, po pse o smurë e gjaj? Nga shpinën duhet, që t'kom pasi drejtë qonë dhe likurë, ishte shumë e rënë e majshët barë me mqafë. Në gjasë, ajo më ka bo. O gjaj, po që më kujtohet mu, ke pasi qonë të madhe, gjurë kafe, e majshë e këshu varë në qafë, dhe këni nga krau majtë. Aparatin e majshë e tu për para, po? Edhe kapirin këshu që të shi. Dhe ti gjaj, ke pas bo fotografiat gjdo djelë, aty të jetë poshë kalit Skënderbeut. Sa mirë e ma, ke mërë më shiton? Po, mërë gjaj. Ku e ke pa gjajnë? Po, Bert, ka pasu baba qdo djelë gjithë luja ke shatrivani unë. Edhe baba gjaj, që të më shifte mu, rrite poshtë ke shkallët e palatit kulturës. Dhe unë, kur këtesha kohë nga baba, a i shifte nja tre oreshtë. Po, nja tre oreshtë shifte kalit Skënderbeut gjaj. Ose e do të kalit Skënderbeut baba gjaj. A i shkredi. Pas ka arme në pa mumu. Po gjaj, të shi baba kishtë e qepi pa kallës këndër bejot. Boba ki ka pa në ty e gjaj, se ti, aty po është ishte. Më thonë, ju e pas këni ndjek nga larkë njëri tjetërën gjithë të vijinë. Qe, Berdo, kjo e libri. To jënë puqesë të përë. Atjan. Bambim do të flasë me të. Se? Qa ke bërëve ki? Do të flasë, bro?
ka ndonjë gjë të rëndësishme? Ty si ta pretendon? Ku di unë? Më thoj ti. Do të thash pra. Çami? Që mbapin do të flasin. O? Mhm. Po pse? Të do të thot babë. Po, Maxi? A, jam nga motra. Do vishë të marrë sani? E, po, është si drek familjare. Do me thënë nuk e di nëse vi do të apo jo. Dëgjo, të të marrë për 10 minuta? Mlidhemi. Unë nuk e di nëse ri do të deri në fund, se më doli një punë. Da i kësh me gjithë të shi? Ndoshta. Do të shoqëroj unë? Ë? Jo, jo. Nëse do iki, do vinë të marrin. Kush? Po di kush, të shrëtësi ka kush. Ku do shkosh? Nuk e di, mund edhe mos shkoj. Po pra? Mund edhe të shkoj. E pra? Fation, Dora, kjo është Sula, gjagja e im dhe i gjagja e edit. Është folur këtu, po unë së kisha parë në njerë, më thënë drejten. Më për parë isha njofë më modën dote. Ja, unë e kam parë. Sula do vi më shpeshtë. Sa mirë. Po pse? Sepse do ne jetoj më afër jush. Sula ka bërë një surprizë sot. Ka prur një album me fotot e babit edhe gjagjit tuj. O, vërdet? Di shajnë? Mund të shifri, po. Ja, pra që jo të gjdoj keshë, vjen për keshë. Ma, pra për si unë e kisha? Dora, shi unë në mlodhi. Sot kemi një kujti më shumë, edhe te për të veçantë. Si të vendosë? Të rrish? Ti doj që unë të rrish? Unë? Se me nësë është ti. Me ndosër. Do me ndohë. Me ndohë. E po, shëndeti i kuqezve. Hajde!